Edicioni në lajmëve të orës 15. Sot rreth orës 8 të mëngjesit janë përfshirë nga zjarri dy zyre në objektin e Institutit të Mjekësisë Ligjore në QKUK. Pas kësaj me reagim ka dalë edhe Ministria e Drejtësisë, e cila tha se në vend të ngjarjes është duke qëndruar zëvendës ministri Blerim Salahu. Sot rreth orës 8 në hapësirat e IML-s ka filluar një zjarr që ka përfshirë disa nga zyret e katit të dytë të objektit. Zjarri është lokalizuar dhe për momentin nuk dihen shkaqet. Menjëherë pas pranimit të informacionit, ekipet e zjarrfikësve dhe policisë kanë shkuar në vend të ngjarjes. Zëvendës ministri Salahu është duke qëndruar po ashtu atje për të kuptuar më shumë rreth situatës së krijuar, tha ministria në njoftimin zyrtar. Më dështoi se për zhvillimet e më tutjeshme do të informoheni me kohë. Ndërkaq zëdhënësja e policisë Flora Ahmeti më herët ka thënë se zjarri është lokalizuar nga zjarrfikësit, teksa nuk raportohet për persona të lënduar. Pas përfshirjes nga zjarri të dy zyrave në objektin e Institutit të Mjekësisë Ligjore në QKUK kanë ardhur reagime të shumta. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka thënë se për të dytën herë brenda një viti Instituti i Mjekësisë Ligjore në Prishtinë po dëmtohet nga zjarre të dyshimta. Pas zhdukjes së mostrave të rastit të Astrit Deharit në dhjetor të vitit të kaluar dhe zjarrit të marsit të këtij viti, sot flaka ka ploi disa nga zyret kryesore të këtij instituti. Nga të gjitha organet kompetente kërkoi që urgjentisht të hedhin dritë mbi këtë çështje. Ndërkaq Ministria e Drejtësisë, e cila menaxhon këtë institut, duhet të dal urgjentisht me informata konkrete rreth këtij rasti, ka shkruar Krasniqi. Edhe deputetja e LDK-s Doarsa Kiça-Xhelili me anë të një reagimi në Facebook shkruan se kjo ndodhi një ditë pas dhënies së dëshmisë së Ministrisë së Drejtësisë Albulena Hajiu në rastin e Astrit Deharit. Për zhdukjen e mostrave të Deharit dhe zjarrin e sotëm, Kiça-Xhelili thotë se ndodhën brenda mandatit të kësaj qeverie. Sipas saj, kjo është e frikshme pasi ngrihet dyshimet një përfshirjeje teje të rrezikshme të pushtetit në këtë rast. Për këtë zjarr ka reaguar edhe deputeti i pavarur Haki Abazi. Edhe një herë vjedhën, tani e doxhën dhe në ndërkohë Ministria e Drejtësisë bën padrejtësi në shkelje të rënd, duke degraduar e interferuar me shtyllën e pavarur nga pozita ministres dhe në prapasken me logon e qeverisë së Republikës, fyen prokurorin, shkruan ai.